Fundjava e gjeti juglindjen e vendit të mbuluar nga dëbora. Reshjet ka nisur që prej mbrëmjes të së premtes dhe trashësia ka shkuar deri në 40 cm. Por deri më tani, dëbora nuk është bërë penges për qarkullimin e mjeteve në akset nacionale. Ndodhemi në aksin rrugor, Korç, Ersek dhe konkretisht në majt Qafçarit. Të gjitha akset rrugore nacionale janë të kalushme pa probleme. Kështu, aksin rrugor nga Qafthana në Kapshtic, nga Zemlaku në Goric, i vetmi aks që është me probleme dhe kalimi bëhet vënde me zëngjir, është ai nga Boboshtica në drejtim të Dardhës. Drejtuesit e mjeteve thonë se nuk kanë hasur vështirësi në lëvizje. Nga po vini? Nga Erseka. Aksi rrugor si ishte? I hapur, pa probleme. Pa probleme? Pa probleme. A kishte trashësi dëbore sa ishte? 10-15 cm. Në fshatrat e njësive Lekas, Vithkuq, Gore, Moglic e Dardhas, situata paraqitet ndryshe. Rrugët janë të blokuara, duke izoluar kështu banorët. Për të pastruar dhe kriposur rrugët, në teren janë 12 mjete borë pastruese dhe fadroma. Ndërkohë, OSHE bën me dije se në të gjithë qarkun e Korçës nuk ka probleme me furnizimin me energji elektrike.